duhet t'i bashkojmë pikat, negociata, shoqëria civile, parlament. Në kapacitetin tim mund t'i them dy gjëra, sepse unë nuk i emëroj ekipin negociatore një herë të apelojnë në publik për më shumë gra dhe gjëja e dytë që mund ta bëj, të jetoj sipas shembullit të ekipit tim, i cili ka 3 gra dhe një burr. Nuk ka marrëveshje të paqes pa kreativitet dhe pa kompromis, mirë po ai kompromis nuk duhet të kaloj vijat e kuqe të vendit. Marrëveshja përfundimtare duhet të jetë vetëm njohja reciproke, pa formulime dy kuptimshe, është koha të shkruhet një histori e re, të hapet një kapitull i ri i paqes mes Kosovës dhe Serbisë, të lihen anash formulimet dhe të jepet kohë çështjeve të hapura që të mbyllen.